Shtetet e Bashkuara janë të kënaqur me politikën e qeverisë serbe ndaj dialogut me Kosovën, kështu ka deklaruar në një intervistë për programin e gjuhën serbe të Zërit të Amerikës ambasadori amerikan në Beograd Christopher Hill. Ai nuk ka preferuar të flasë lidhur me politikën perëndimore karshi Kosovës, megjithatë thotë se Shtetet e Bashkuara inkurajojnë angazhimin në procesin e dialogut. Nuk mund të flasë për politikën perëndimore ndaj Kosovës, mund të flasë për politikën tonë me Serbinë dhe bashkëpunimin me këtë çështje. Ne kemi inkurajuar Serbinë të mbetet angazhuar në procesin e Bruxellit dhe ajo e ka bërë këtë dhe po vazhdojnë ta bëjnë këtë duke paraqitur idetë tyre për zgjidhjen e çështjeve, qoftë ajo e bankës postale të kursimeve apo çështje të tilla, ka thënë ambasadori Hill. Ai ka theksuar se pavarësisht mos pajtimit thelbësor mes Shteteve të Bashkuara dhe Serbisë lidhur me mosnjohjen e Kosovës nga Serbia, të dyja vendet kanë bashkëpunim shumë të mirë me njëra tjetrën. Ne kemi një dialog me qeverinë serbe, ajo është çështje e vështirë sepse siç e dini, Serbia dhe Shtetet e Bashkuara kanë mos pajtime thelbësore, me që Kosova nuk është njohur ende nga Serbia, ndërsa Shtetet e Bashkuara e njohin atë. Por brenda kuadrit të këtij mos pajtimi kemi bashkëpunim shumë të mirë për këtë çështje dhe do të vazhdojmë atë, ka deklaruar Hill. Motea, ambasadori amerikan në Beograd, ka theksuar se dialogu është e vetmja rrugë për zgjidhjen e problemeve mes Kosovës dhe Serbisë, probleme këto që kanë rënë të thella në histori. Për të gjithën ne Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimi Evropian është me rëndësi të mbështesim përpjekjet e ambasadorit Miroslav Lajçak, sepse është e vetmja rrugë që këto çështje të kenë rënë të thella në histori, të zgjidhen, ka thënë diplomati amerikan në intervistën për Zërin e Amerikës. Christopher Hill ka folur edhe për zhvillimet në Serbi dhe zgjedhjet lokale të 2 qershorit, të cilat sipas tij rrodhën më mirë se sa zgjedhjet parlamentare të dhjetorit të vitit të shkuar.